Hey, what up, Jam? Ok, Jam, mirë se prapa dhe me një video, që kjo video ka me kon video e shkurt, edhe diçka po ti më kallëzu. Me që tash jam kon pushime, edhe para se që kom shku do të të mbut, va jam përgatit shpejt e shpejt edhe kejt senet i kom gjuj. Shuni që kom krevetin. Shuni vë që kom krevetin, shuni. Kjo kjo pashrë, që kejt senet i kom gjujt këtu. Edhe do sa kom qëtu nër, po i kom shepa, unë më tonë, për mës mu po. Ka dhe kompjuterin, shuni që kom kompjuterin, shuni. Si majmun jom tu jetu. Kshur fenin ku e kom qyt ta ton. Që të sanin, shkaj thuat. Lopetopin ku e kom. Qa me bodaj? Si majmun, si me jetu në gjungël. Okej, okay. Të djem që kjo video është e shkurt. Për që dit nuk kom shumë ko. Kom teste, kom provime, kom se ne venen në shkoll. Jo provime, po i kom do teste. Kështu që s'kom mujt me bo video. Po do me thon tash jem të bo video. Ama nuk kom e mujt që dit do të thot me editu. Ju që peshini tashti që dit. Që me thon? Unë e tashti qëtë video jom të u e inqizu tonën. E për ju që kjo video nëse s'gaboj dejtën në ndo këtë dela, atë premtën, nuk e di del një dit me 30-in. Jo, me të parin, po, me të parin do të thot kjo video duhet me dalë. Kështu që, je, mirë se ardhët, po, moti kom thonë që, pa e makne. Edhe djem kësine, nëse në ma keni bo like, qëtë video, shkoni bo ma një like, se pasharop, nëse vin bo like, anë qëtë video, kom u tranu, në shdo video, kom e bo me që si standardi, kom u tranu, priti shka, po du me bo një salto. Veç pak, ishala se thej krevetin. Pa kjo s'më muj, i troshi e mund për salto. Qështë e keni po djen? E kom dru logon e channelit. Dhe të qëtë rreth, qëtë sen si bio hazardit ma ka vizatu e lori me tableta, zdi me shkaleshin. Me qajo të punu si design, si grafik designer, designer grafika, shkaleshin i thuet. Adhe ma ka vizatu qëtë logo, tona une backgroundin ja kom dreq. Backgroundin ja kom dreq qësaj logos. Dhe të qe. Që kjo është logo, ja. Edhe jep, do të thot, banerin e ri e kem, e kena banerin e ri, logon e re, edhe intron e re, po introja hala nuk është gati. Hala nuk është gati, introja e channelit ton, channelit tem, ven se sa është i juji. Nuk është i juji. Hajgore, më të bo, është channelit, jo veç i imi, po edhe i juji. Knaqësin e humorit, nuk e asolla unë, e gjeta me s'kti channelit. Mes juve, nuk e di shka më të poj. Në të tje, deshta më kallëzu që e kena logon e re, intron e re, banerin e ri, edhe që të poshtat shkaleshin i thua që atë logon që del posht në përshdo video, apë dini ato në YouTube që del brandingin, atë logon branding që është, edhe që atë logo brandingin e ri. Në të logon e re, që, qoqt, qoqt që këtë videoja, në të logoja ere.com/gjasadem. Jep, në të që der, që jeni të e po këtu shdo video të amën, e ka një kuptim se që der e kanë bo kinesë, do të tëtë, e kanë bo ata qanë qinglungat. A qinga lunga qinga, zhum, e kanë drejt që der, që. Tu shë përshun, live every moment, live every day, love beyond words. Beyond words, mutin tem. As beyond, as në words, as kur gjo, le e kejto daj. Edhe dhe të djem, s'po kom o tjetër, shka me thonë, shpresoj që ka për kjo video, adhe nësë ka për kjo video, mos me bo like. Nuk e di shkem shumë energetik sot. Të po me jetën tem, nuk e di. Ok, djem, shpresoj që ka për kjo video, nësë ka për kjo video, dhe nëse dojnë me pa shumë kësi video, si që kjo dhe të video të ranume, mos anë me bo like, mos anë me bo comment, mos anë me shkum me ma po follow Instagrami, se Instagrami në komësëm bër Adam Gjosht. Yeah. Adhe që aty shumë se shpejt i kom janis me qit do si video të shkurta special për Instagram. Do të tato video veç keni me po në Instagram, ma të pak nështë veç në Instagram, nuk e di lujta sot, dishka lujta, pasha kompi dishka. Ama shka kompi as vet nuk e di, dishka kompi pasha tezën. Edhe jep, nëse s'ma keni bërë subscribe, shkoni bërë ma një subscribe, shine për videot e tjera edhe që shash bërë ma një follow, se nëse s'ma bërë një follow, ma bërë një nesër follow, nëse jo sot, nesër ma bërë një, qaj o doj. Edhe to shti, puh, edhe, boj për ulloj.